Territori i Kosovës për datën 4 maj 2026 do të karakterizohet nga mot i qëndrueshëm dhe kryesisht me diell në të gjithë territorin. Paraditja dhe pasditja do të jenë me kthjellime dhe intervale të gjata me diell. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 5 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 20 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:19 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:45 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 9 deri në 20 gradë Celsius. Podujevë, 5 deri në 17 gradë Celsius. Skënderaj, 7 deri në 18 gradë Celsius. Pejë, 9 deri në 17 gradë Celsius. Prishtinë, 8 deri në 19 gradë Celsius. Gjakovë, 8 deri në 20 gradë Celsius. Malishevë, 9 deri në 19 gradë Celsius. Gjilan, 7 deri në 17 gradë Celsius. Ferizaj, 8 deri në 18 gradë Celsius. Kaçanik, 8 deri në 15 gradë Celsius. Suharekë, 9 deri në 19 gradë Celsius. Prizren, 8 deri në 17 gradë Celsius.